Elena de Mullari është parashikuese fati. Për të bërë këtë, ajo përdor ndihmën e letrave tarot, sepse për pjesën tjetër të zbulimeve, asaj vjen ndihmë dhuntia me të cilën ka lindur. Letra tarot janë letra mistike, janë letrat kanë figura të ndryshme, kanë disa fjalë më tepër. Do me thonë kanë disa fjalë më tepër, mund të flasin dhe më tepër letrat, për të treguar për të ardhmen e tyre, për misteret e tyre, për sekretet e tyre. Do me thonë, çdo letër ka misteret dhe sekretet e vete. Letra tarot bëjnë një parashikim të saktë. Situata problematike, familjare dhe lidhje me dashurinë. Këtu janë gjëra që shqetësojnë shumë njerëzit. Klientët e mi, se unë kam edhe kanalin tim, Elena Leximi Letrave Tarot në YouTube, dhe kam shumë klientë që më ndjekin, në shqetësojnë parashikimet e mia, dhe shumicën e kam nga Kosova, Gjermania, nga Italia. Parashikimi zgjat 30 minuta, mund të zgjatë dhe një orë, varet nga situata që është parashikimi. Është kryer gjithmonë për shtypja se kur në ato studio në orakullit ka disa instrumenta magjik, është e globi, janë kristalet, në të gjitha këto janë mita, apo në të vërtet një orakull ka disa letemi instrumente që janë vërtet sekretet e ti? Ka sekretet e ti, pa jo pjesa lidhet me magjinë e zezë, me magjinë e banë. Unë jam vetëm parashikuese që bëj leximin e letrave të rëtë. Sado që natyra e ka pajisur me një dhunti, Elena përsëri përdor disa mjete që e ndihmojnë për të hyrë në një ritual më të thellë, mistik apo parashikues. Por bëhet parashikimi në rreth par duhet të ndiset një qëri që të kesh energjinë. Pa energjinë nuk punon dot. Ka të bëjë edhe me energjinë pozitive. Ka të bëjë që duhet të kesh shumë energjinë. Sipas energjisë mund të bëhet dhe parashikimi. Hapin tjetër, hapin letra dhe leximin unë e bëj me 12 letra, se ka disa parashikuese që bëjnë me 4 letra. Do me thënë është një leximi i plotë. Në studion e një parashikuesi, gjithmonë ka diçka më shumë se sa ajo që shikohet dhe Elena sigurohet që t'i ketë gjithmonë gjërat në kontroll. Ajo tregon që shumë homologe të saj përdorin edhe magjit, por thot se ka zgjedhur të qëndroj larg këtyre ritualeve. Shumë që i kam parashikuar, i kam pyetur që juve keni shkuar në ndonjë hoç, keni tretur armalia, keni tretur pëllumba dhe ka disa persona kam shkuar në një hoç sot. Kam shkuar në një hoç që më bëri kështu, po kap që punojnë punime me xhindë, domethënë e bëjnë për punë biznesin shumë. Ose shkrirja e pëllumit, shkrirja e pëllumit është një energji negative që shkatron nga gjithë anët. Dhe ti nuk mund të parashikosh dot për atë? Jo, në momentin që unë filloj të bëj parashikimin, unë pengohem direkt. Ka shumë, mbile kote fundit janë shtuar, magjit janë shtuar, magjit e zezët janë shtuar, dhe me thonë, njerëzit kërkojnë diçka për mirë, njeriu kur shkon për anë, për shumë të shkojnë, Elena të bëjnë parashikim për anë. Dhe ka disa që përdorin me energji negative, përdorin atë magjinë e zezë. Qëfar më do të njerëzve që u bëhet magjinë? Në momentin që bëhet magji zezë, personi blokohet nga gjithë anët. Elena na zbulon pak nga ritualet e saj, përpara se të nisë të bëjë një parashikim të kërkuar nga klienti. Elena, rituale parashikime, do me thënë, bëjt një ritual dhe rituali bëjt për mbarësi, për punë, për dashurin, për mbarësi. Gjithmonë me energji pozitive. E të si është kjo rituali më shumë për rituali? Rituali në lidhje me dashurin bëhet me qërin të kuq, të verë, portokalli dhe gjyri jeshi. Bëhet me potën e personit të kalë direkt në energji pozitive në qëfë se ka ndojnë problem. Qofse me problemi disqiftit, kaloj direkt në energji pozitive. Presupozojmë dhe se unë jam zënë nga i dashuri, unë të sjellë të fotografi nga kije dhe në ndezim qyrinje dhe kështu kalon në herë që ja si tuaj të shlirojt e i tensioni me shqiftit apo jo? Po, të shlirojt a i dhe kalojt përdoren dhe kristalit për të larguar atë energji negative. Përdoren dhe kristalit? Po, po. Ke kristalit të ndryshme, për që është të ndryshme? Po, kristalit janë nësit është që tjep kurajo, tjep forës. Kjo është kristali i dashurisë, rohit, dhe kjo është kristali i dashurisë, rohit. Unë vetëm ritual për dashuri bëj, për mbarësi, për fat, për... Do me dhënë gjithmonë me energji pozitive. Po, rituali për para konsiderohet si një ritual? Po, konsiderohet, është edhe një ritual tjetër që përdorit ritual me temjan, me gjithë edafine dhe me qirit. Dhe për
Do me thënë, në gjithën e tapidës shkruajt e emri personit, digjet dhe për të larguar atë energji negative. Dhe shumë klientë më kërkojnë për dashurinë më shumë. Do me thënë, që është e gjithë shësonë shumë njerëzit është dashurinë? Po, në lidhje me dashurinë, në lidhje me problemet, kam disa klientë që kam pasur probleme me të fejuarin e probleme familjare me bakshortin. Lina, çfarë qirin shkemi të desur sa në tapidën? Kemi qirin të kuq, portokalli edhe bëqelli. Që kemi për dashuri? Për dashuri, mungon vetëm gjyra jeshile. Në moment të gjapen, letër ndajnë në tre pjesë. Pasaj fillon pjesa hapis me 12 letra. Pasaj marim letrat i ngatrojmë për sëri, dhe në qëfë se personin e kemi për balë, e zhjith personin 12 letra. Unë gjithë klientët që kam, kam ngjitur të kënaqur, do me thënë një kanë dalë parashikimet e mija. Ka disa anë të pa thënë atë një parashikuese, për shumbull, përgjithsisht kam dëgjuar, nuk e di, që parashikuese tonë gjithmonë lajmet e mira, lajmet e këshia. Përgjithsisht nuk po thon klientëve për mos e trembosh. Po, kam dëgjuar, po është e vërtet dhe unë gjithmonë i kam thënë klientëve të mi. Unë aty që ta them trot çfarë. Në qoftë se ti mund të marrësh lajme të mira, mund të marrësh lajme të mira. Në qoftë se ti do marrësh lajme të këqija, do marrësh lajme të këqija. Bile 2 e pardje kam rënë parashikim të një këngëtare për të cilën nuk i them dot emrin, kishte probleme me të fejuarin e vet dhe i kam thënë, "Shiko se një person i tretë ka erë me dysur dhe ti do ndjesh shumë keq që kanë thënë." Dhe më ka marrë në telefon, më ka thënë Elena, më ka dalë gjithë parashikimin jot. Ka shumë personazhe të njohur mbi faqe të internetit për parashikimin? Po, ka. Ka shumë personazhe, këngëtare, artista, aktorë që vinë që bëjnë parashikime.